Dakord. Ka diçka të vërtet, me qenë se ne folëm për avionët luftarak Rafale, të cilët Vučić e kërkoi gjatë vizitës së tij më të fundit në Paris, dhe në këmbim Beogradi zyrtar mund të pranojë, atë të paktën që mediat serbe kanë shkruar për gjatë këtyre ditëve, mbetje të rrezikshme bërthamore, pra të jap avion luftarak, për cilat ekspertët kanë ngritur pikpyetje që ku do t'i përdorë Serbia, dhe Franca depoziton mbetje të rrezikshme bërthamore në Serbi? Në fakt, presidenti Vučić ka cilësuar pretendimin që vjen nga një media serbe, Nova, si një gënjeshtër të madhe që synon të minojë raportet mes Serbisë dhe Francës, është e pavërtetë sipas tij. Media është bazuar në këtë pretendim të vetin pikërisht në kontratën ose në memorandumin e mirëkuptimit që ka lidhur presidenti serb me kompaninë energjetike franceze, me faktin që misioni dhe qëllimi i kësaj marrëveshje do të jetë pikërisht sjellja në Serbi e mbetjeve bërthamore, pasi dihet që Franca ka probleme me menaxhimin e mbetjeve bërthamore. Ndërkohë që Vučić pretendon që qëllimi i kësaj marrëveshje është për të marrë nga eksperjenca e kompanisë franceze energjetike për të prodhuar më shumë energji bërthamore. Sipas tij, nuk ka asgjë të vërtetë në këto pretendime. Duhet thënë Denisa që gjëja kryesore dhe ajo që është cilësuar si pika më e nxehtë e kësaj vizite është pikërisht shitja e avionëve Rafale, 12 të tillë. Kjo shitje ishte anoncuar që gjatë vizitës nuk pati një konfirmim nga Macron, kujtoj. Nuk pati një konfirmim dhe as një përfundim të kontratës, e cila pritet gjërësisht të ndodhë tani. Vučić ka thënë që bisedimet po vazhdojnë. Elizea është treguar më diskrete në deklarata deri më tani, pikërisht për shkak të faktit që çështja është kontroverse. Të gjithë po pyesin, madje Le Monde ka pasur një artikull shumë kritik ku ngrinte pikpyetje që si ka mundësi që Macron do t'i shes 12 avion Rafale, avion lufte të sofistikuara Serbisë, një vendi që ka marrëdhënie kaq të afërta me Rusinë dhe një vendi që ka retorikë kërcënuese ndaj fëmijëve të vet, siç është Kosova. Elizea është treguar diskrete dhe pse nga burime mediatike po thuhet që është çështje e përfunduar dhe do të nënshkruhet kontrata. Vučić ka anën e tij ka thënë që nuk ka përfunduar ende bisedimet, edhe pse deri para pak ditësh thoshte që çështja ka marrë fund. Një ditë më parë ka bërë deklaratën që bisedimet vazhdojnë, pasi sipas tij ka ende mos pajtime, jo lidhur me çmimin e avionëve, që duhet thënë është një kontratë e majme prej 3 miliardë eurosh, por mbi garancitë e sigurisë. Po thuhet që Franca po i kërkon dhe po i vendos kushte, garanci të caktuara Serbisë, të cilat nuk është thënë dhe nuk është konfirmuar se me çfarë lidhen, por sipas mediave në vend kanë të bëjnë me faktin që Franca është e interesuar që informacionet teknologjike të këtyre avionëve të sofistikuar të luftës, që do të përbënin një ndryshim shumë të madh për mbrojtjen në Serbi, e cila deri më tani është mbështetur vetëm tek avionët e epokës sovjetike MiG-29, mund të kalojnë në duar të Rusisë. Pra duke konsideruar që deri më tani Serbia është armatosur kryesisht me ndihmën e Rusisë edhe të Kinës, përbën shqetësim për Francën pikërisht fakti që duhet të sigurojë garanci të caktuara që nuk do të ketë rrjedhje të këtyre informacioneve teknologjike, pasi përveç kontratës për blerjen e këtyre avionëve mund të nënshkruhet edhe një marrëveshje e bashkëpunimit ushtarako-teknik që do ta bënte Serbinë pjesë të klubit të avionëve Rafale për prodhimin e tyre, pra që do ta bënte një vend të brendshëm sa i përket. Një frikë e drejtë nga ana e Francës.